Mue. Coco, io bozze ne ho fatte. Bozze. E tani kat mu ka prish disponimi as pompohet buka as kur gjo. Po për çata anke rozë. Po dhe për çata se dhe ungra një kinsh te kështi la në malishej. Kur ku ke kanë zdi shkatë kurt? Dhe dhe la. Jo, halal të kurt. Pa Po. dish pështjela në rekam 5 kilometra. E valla te kishtia da jam kohë kom hunger mirë. Dej gëksuva. O, pa gujte në isana gëshemt. Valla me t'kallzu drejten t'ju gjuva dhe pizzës bac. O, po. Shumë që a unë a mishin, a më që të në mish ele, a mish vici, a mish asi, a mish kësi, t'i le farë mishin bac. Ej, unë e pa të vesë, oj malësore. Pogoqën bac. Ma, ku. A, ke posh far pogoqën bre po bajshin. U, unë e për sa e që kejnë gosht, atë të peshë, ashtë e hobok. Po, valla, veç shko gju jo thoi një pogoqën, valloj. E, Shumë që në kështë. thunë sa tina që për mare ke pogoqën të kishtila. E, a paguajtë te a që tërkosh, a ata. Pogoqët e mira, ju trosha, kështu, ju gjelta. A ne farsa allote, balabat, me të knoq, edhe si kish qitë shumë kryp, as shumë ufëll, me të knoq. Ai Në shumë drejt, jena knoq. atë është malisheva, boja, malësore, shumë, oj, lullesh ka bo në kaman e bribadin, mirë, shumë falimin di. Ato është lullja, shpionka. Lullja pataj gore. Amra, besir, falimderit, vlura. Besira, e din që je moderator të unë. One knashtien me ty që e po të asante se jam pi Ja, fillimi. pe luna një luj, pas, më zbaj O, gore. 12% baterika. valoj, mas tani, po pëm vje kesh, nashta. Me ty rrin live edhe me 1%. Respekt, malësora, shumë kam. Perfekt edhe për ty. Shoha të shtuhet puna s'dy që apo më teket me thonë që shtu. O, ti s'pasë u bia shtu shtu fshin parët për puna. Ti thuj Po të ishtë... shtuhet puna, të shtuhet parja. O, Për asë tatë se shtuhet do. pithen thajtë, se i kënë O, gjithë që po bre shtarë. po të shtuhet no, dha. A? I ke thuj Vishë që të thajtë. do bre po. A ju, nesër du të me shku me bote, qaja në sare, këtë du të me shku me bote thajt. Që të thare i ka, bravo të gërë të seri. E, shka përna kanë zanë me sangë shtë, që shka leuve në Zvicër li me, shumë interesante këni bo. Nuk po du me përmend. Ani. Se pas nështë a i ke po vedja të senet, nuk po du mu hiq. Jo, që shi shikot për gadetën, jemi knaqë, me ato videa, me atë farë. Vjen mirë që jeni gëzu si familje. Valoj, po se na mo gruja jam non stop, për cilë ty. Faleminderit shumë. Qysh bë Respekt. vete. Për një kanë lepë këta, e roni jam, që pa thu vete sa Se lepë i s'ma kësë. n'kena lep, Një me se s'ki kia. ti lep n'a kena. Po, Pa i po, gare, kanë, soj ki. valoi, me ko që ma ofrën dikush një firëm t'leve, kish bo mirë, që se kisha arrujtë dhe në lep, qa dush keni. Lala defin me Po, veti. pas. Par defi, mar i koqin. E, sa lapi ki, pa vesin. Dy lapi kina, një mështirë, një veç. Me barka. Me balusha një erë ke Me thot. bos. Pashka i thot A? dhe një ma herët. Thejshe A, pashka. ma erë, kina pos një mori të bas, ku Ma marrë mori. këtë zekri. Kur marrë këtë zekri, ku bas. A mu isha me sandau dhe me njëk, u mi ke thejra bas. Në Ah, sandau dhe ta një po, u thejsha. kuko, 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 e,
Qka ban jetën e përdetës me zonja malsore, tash për zonë, tash në qitë ku. A mirë është me nëjë punë kështu, a vetëm me... Me... Jo, me të ka dhu drejten. Se nga shta pa baj pytje pa lidhje, nga shta në konë. Jo, pytje me vend. Se janë konë dësënë që umë kanë do dhe dhe s'ku mujtë me punu me. E kam edhe një kutë saktu me që s'muj me punu. Edhe tash jam njerë ka shpija, po kur të mbje puna, me punu, kam me punu. Bravo, ku, bravo. Edhe bac, me t'ka du drejten që të të shpija, ka njerë e fshi që të salën, shkëj i qës pula. E kam që të një mocë, nështë e jetë e po. Qa jam pu, Allah, e që ku parrika. Në ma hirë ka u qa. Më ka hirë të keshë, që adin ata që të bëhet në lëkës. Po. Po, që më ka hirë që ke mocë, Allah, më ka shliru dhe qishë. A është bije Kosovë, sa bije huja ke mocë. Po, e të e mesë ka, zdi që ka ishë. Ola pa të shkuva bleva se tha u shërim për zdiqka. Edhe një fmi ju një ka post sy të koq. Ju shkuva diqka si alergjisi, zdiqka se diqin as mje. Edhe unë e bat edhe për veti pota se shtresi diqka që shtëdhe më kopi. Edhe shkuva bleta që të mot. E hi keme shtrejse. Mua e më kalej shtrejse. Edhe gjollit vlavet i kalej të kusht të syve. Pi mocës? Pi mocës. Zëra pas ka i laqet, ki ashtë palish ka i laqet. Malsore? E ti qa ban jetën e përdeshme se arrove më në kalëtë? Jo, në që të kalëcej sa hura dhe në pika të shkurta, mas me të mërë ku. Qohë në gjysh 7 e pi kafe në mëngjesit, dalë që të e prez busin edhe derejt në bashkë të për të Stuttgartit. Një ure, o tem. Se unë i grahi ati vinqit kramit. Ati të madhajt. I bajt 8 sahat edhe vinqme. Prej të hanës të erin prantën, qëto në më spënajnë dhjela një. Super, mirë. Që është e malësëvër, a pa ki që e fëllë i ljuja, a pe... Po e ljuja, se që e punë në ashkën më abitë kësëvore, falemderi të krejtve, më kam fejtë dhe shka sytë. Edhe unë e basë që është, ka shpija, am që të puna me dollë me kërë, am e që të pulla, kalamaq, a me shku me e lehe, na jerë, që shtu bat? O, Allah, me që ta thaj, s'po ma mërë me një që...